Ish shefi i misionit kombeve të bashkuara në Kosovë, Soren Jessen Petersen, tha në një intervistë për Zërin e Amerikës se ndarja e Kosovës nuk do të ndodhë. Zoti Jessen Petersen, i cili është shpallur qytetar në deri Pejës, tha se udhëheqësit e Kosovës duhet të përqendrohen në përmirësimin e imazhit të dëmtuar të vendit. Në intervistën dhënë korrespondentit tonë në Prishtinë, Besim Abazi, zoti Petersen bën thirrje për më shumë rezultate në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ndonse shfaqë ndrojen se bisedimet aktuale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndonse të paraparësi teknike mund të rrëshqasin drejt çështjeve politike. Zoti Petersen, ju ndodhi në Kosovë në një kohë kur janë duke zhvilluar bisedime ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për çështjet teknike, por ende nuk duket të afër ndonjë marrëveshje. Sa janë realiste pritjet për të patur marrëveshje duke patur parasysh përvojën e drejtashme, por edhe përvojën nga e kaluara? Well, first of all, I personally think that it is evidently a very good thing that Kosovo and Serbia are talking to each other. Pikë së pari, mendoj se është gjë e mirë që Kosova dhe Serbia po bisedojnë. Është e qartë se ky është dialog ndërmjet dy vendeve të pavarura, por është në të njëjtën kohë dialog ndërmjet dy fqinjeve. Jam i bindur se derisa ecim përpara, Serbia ka nevojë të ketë marrëdhënie të mira fqinësore me Kosovën, po ecsa edhe Kosova ka nevojë të ketë marrëdhënie të mira fqinësore me Serbinë. Mendoj se dialogu është gjë e mirë. Jam pak dyshuar sa i përket rezultateve të mënjëhershme që do të ishin në interes të të dyja palëve. Më lejoni ta nënvizoj këtë sepse mendoj se pavarësisht që quhen teknike, kam ndjenjën se Serbia me qëndrimin e saj kundër pavarësisë së Kosovës e sheh këtë më shumë si dialog politik. Kur isha këtu, ne kemi bërë përpjekje të bisedojmë me Serbinë, të sigurojmë bashkëpunimin e saj për çështjen ndërkufitare, por Serbia gjithnjë e shihte dialogun si çështje politike. Dhe ky është qëllimi im, por është me rëndësi që bisedimet kanë filluar, që Kosova u shqasur në mënyrë konstruktive, por po ashtu Kosova duhet të marrë udhëheqjen në çështje konkrete dhe jo vetëm të përgjigjet në kërkesat e Serbisë. And not just have to respond to what Serbia is asking for. Por Beogradi tashmë ka artikuluar disa herë kërkesën për ndarjen e pjesës veriore të Kosovës, pra për ndarjen tokësore të Kosovës, një kërkesë që është hedhur poshtë në mënyrë kategorike nga Prishtina. Cilat janë pikpamjet tuaja, mund të ketë vërtet në ndarjet Kosovës? I have never for one second believed that that can happen, because I would certainly like to trust major players in the international community. Unë asnjëherë në asnjë sekond nuk kam besuar se kjo mund të ndodhë, sepse unë dua të besoj tek lojtarët e mëdhej në komunitetin ndërkombëtar, Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe të tjerët që kanë përsëritur qëndrimin se nuk mund të ketë ndarje. Ky ishte një nga parimet e grupit të kontaktit mbi bisedimet për statusin e Kosovës. Gjithmonë kam besuar dhe ende besoj se kur vjen çështja tek veriu, më e mira do të ishte që Kosova dhe Serbia të ecin drejt integrimeve evropiane, sepse tër ideja e integrimeve është që kufit të mos jenë domethënës. Dhe kur të orientohemi drejt një komuniteti më të gjerë, atëherë nuk ka shumë rëndësi sepse ai komunitet do të ketë mundësi që duke qenë në Kosovë, të ketë mundësi të lëvizë në vendet fqinje. Prandaj unë besoj se integrimet e gjëra do t'i japin fund çdo synimi për ndarje. Kush do të donte të jetonte në një komunitet të vogël, të mbyllur dhe pa kontakte me botën, nëse alternativa është një komunitet më i gjerë me liri televizjes dhe mundësi ekonomike. Pra unë besoj se përgjigja për ato debate për ndarjen për të cilën disa në Serbi ende po flasin është integrimi evropian. Unë në asnjë qas nuk besoj se ndarja mund të jetë rezultati i çfarëdo bisedimesh. Zoti Petersen, të kthehemi qërti që ka të bëjë edhe me imazhin e Kosovës. Ditëve të fundit, Misioni Bashkimit Evropian ka themeluar një grup punues për hetimin e pretendimeve për trafikim organesh që është ngritur në raportin e të dërguarit të Këshillit të Evropës Dick Marty. Çfarë mund të pritet nga këto hetime? Well, I would like to start with what you said, the image. You know, I consider myself a very close friend of Kosovo. I said in a speech yesterday that next after my own country, Denmark, Kosovo is the country that is closest to my heart. Do të doja të filloj me imazhin. Unë e konsideroj veten si një mik të ngushtë të Kosovës.
Me njerë pas vendit tim Danimarkës, Kosova është vendi që është me farë zemrësime. Është e dhimshme kur e shini dikë që e doni duke u dëmtuar dhe sharë në media, duke parë dikë që e doni me imazh të dëmtuar si që ka ndodhur me Kosovën në 6 deri në 12 muajt e fundit. Për shkak të raportit të martit, të disa raporteve amerikane të zbulimit të përmendura në media, problemet në zgjedhje dhe së fundi disa çështje me Fondin Monetar Ndërkombëtar, debateve për korrupsion dhe krimin organizuar, bastisjet e tjera. Unë isha këtu një vit më parë kur kishte bastisje dhe nuk kam parë asnjë veprim. Imazhi i Kosovës ka pësuar dëm dhe kjo është e dhimbshme. Jo vetëm për miqtë ngushtë, por në radhë të parë për njerëzit e Kosovës që nuk e meritojnë të kenë një imazh të keq. Unë jam takuar me presidentën dhe ajo më foli për rolin e saj në përmirësimin e imazhit dhe mendoj se kjo është shumë e rëndësishme. Unë besoj se ajo mund të luajë atë rol. Në fakt është në interes dhe unë i thash se i vetmi lajm i mirë në media ndërkombëtare në 12 muajt e fundit ishte zgjedhja e saj. Pra imazhi është një çështje e rëndësishme. The Marty report I haven't read it, frankly, and I cannot for one moment believe that all this talk is true. Raportin e Dick Martit nuk e kam lexuar dhe në asnjë qast nuk mund të besoj se ato që thonë janë të vërteta. Ndoshta ka disa pretendime që kanë mbështetje. Sa ka marrë vesh nga miqtë e mirë që e kanë lexuar, ka shumë pretendime dhe shumë pak prova. Por ajo që do të doja të shija është që udhëhecit e Kosovës ta mohojnë në mënyrë kategorike, por në të njëjtën kohë të thonë se është në interesin tonë që e vërteta të zbardhet dhe që do të bashkëpunojnë me hetimet. Kjo do të ndihmonte në imazhin e Kosovës. Po ashtu do të ishte më rëndësishme që të ketë hetime për korrupsionin. Ka pasur bastisje, por ajo që është më rëndësi është të ketë veprime të dukshme. So begin with a few cases. A ka Kosova në këtë kuptim? A ka në Kosovë gatishmëri të mjaftueshme për luftë kundër korrupsionit? Look, I am now a visitor. I don't live here. I cannot for one second say un jam tash vizitor dhe nuk jetoj këtu. Nuk mund të them se kjo apo ajo zyra apo organizat po bën apo jo mjaft. Jam i sigurt se po punohet dhe nuk po e vë në pikpyetje, por ajo që po them është se që nga muaji i kaluar kur isha këtu ende po flitet për korrupsionin në shkallë të lartë e tjerë, por nuk kam parë veprime. Nuk mjafton vetëm të thuhet se jemi të përkushtuar të luftojmë korrupsionin. Njerëzit duan të shohin rezultate, 1, 2, apo 3. 1, 2, 3 maybe even. Zoti Petersen, i faleminderit shumë. Thank you so much. It's a pleasure to be back with you.